Ajo është arritje personale e ti. Nuk është arritje e futbollit shqiptar. Po ju po thoni që ka një lloj krize në futbollin shqiptar. Pa diskutim. Pa ka një lloj krize në kupolën e futbollit shqiptar. Sepse është kupola e futbollit shqiptar që e bëri deklaratë, nuk e kemi bërë ne. Dhe është një deklaratë shumë e fortë. Kur thuhet është kërcënuar gjyqtari, nuk erdhi një deklaratë nga një gazetar, nuk erdhi një deklaratë nga një televizion, nuk erdhi një deklaratë nga një, po themi, një zyrtar, jo i rëndon, po i zakonshëm, i ndeshës, si delegati. Po kjo deklaratë erdhi për shtyp nga kupola e futbollit shqiptar. Dhe çfarë pret kupola e futbollit shqiptar? Pret hetimin? Nëse arrin të bëjë një deklaratë, hetimi ka të bëjë me anën penale, nuk ka të bëjë me anën sportive. Urgjentisht duhet merren masa. Më bën përshtypje thot, është shtyr ndeshja për një datë tjetër. Ç'a shtyrje ndeshje kur ti bën deklaratë të shkërcënuar gjyqtari? Dhe unë uroj domethënë që gjyqtari të mos jetë i manipuluar në thënjet e veta, po të jetë. Po çfarë vendimi mund të marrë në një situatë? Me një kërcënim të tillë, urgjentisht për jashtim nga futboll. Ç'a mund thuash më të kërcënosh drejt gjyqtarin e ndeshjes? Nëse është e vërtetë. Dhe unë nuk dua ta vënë dyshim, përderisa, shikoj, unë jam zyrtar. Dhe unë nuk dua të vënë dyshim në deklaratë zyrtare. Kjo gjë duhet faktohet. Domethënë sepse edhe Federata Shqiptare për Futboll. Atëherë pse jep deklaratën? Po mirë, shikoj. Jo, mos dil me deklaratë, se mua më ke intriguar me deklaratën. Dhe po them unë jam tepër i irrituar. Jam shumë dakord. Jo, jo. Ai është mendimi jot, dakord. Kurse për sa i përket vërtetimit të faktit, atë merret prokuroria me personat që kanë bërë të, me ndjekjen penale të tjera me radhë. Federata këtu nuk është për të bërë shumë gjëra. Këtu federata si organizatore ka të drejtën e vetë të bëj deklaratën, sepse në momentin që gjyqtari shkon dhe bën denoncim në polici, tani këtu duhet faktuar një gjë që shiko, po sikur të dalim në njëri, po sikur të dalim në njëri mbas ja 2 javësh, edhe thot në filan ndeshje thot dhe mund ka kërcënuar thot, prandaj fituam. Pra bëjmë si mund ta bëjmë këtu. Po dy gjëra ka këtu. Këtu dëgjoj, o duhet tani, o duhet përjashtuar Kastrioti ose duhet japin dorëgjën zyrtarët e Federatës së Futbollit që donë me deklaratë. E para punës ka rrugë tjetër në këtë mes. E para punës që Kastrioti nuk e përjashton nëse s'ka fakte. Nëse s'ka fakte, atëherë duhet japin dorëgjën nesër. Po ta më që bën deklaratë, nuk i detyrova unë për deklaratën. Deklaratën e bën ata. Dhe e kupton dje gjëtë që çdo gjë, a dje gjë. Po mos dëgjoj deklaratën. Patjetër pse më intrigon mua me deklaratën. Ajo që më shqetëson më tepër është që pse nuk është ndërprerë dhe ndeshja para një jave kur ka pasur kështu. Pikërisht. Dhe vetë sa i tani çfarë do të ndodhë më tej? A në qoftë nuk luhet edhe ndeshja tjetër, do të thonë i fal. Kush do kërkoj falje nesër? Kush do kërkoj falje nesër? Problemi është, problemi. Nëse nuk është e vërtet, çfarë do ndodhi po themun? Do të vi. Tani të lutem, po pyetja ime, nëse s'është e vërtet, çfarë do ndodhi? Nuk, mirë pa kjo duhet të... Jo, më jep një përgjigje se ti je opinionist sportive dhe mirë. Çfarë do ndodhi? Çfarë do ndodhi? Se opinioni sot, opinioni sot është irrituar. Problematika shumë e madhe, po normal që shumë e madhe. Do t'i japi dorëgjën urgjentisht drejtuesve federatës. Ata e bën deklaratën. Ata bën deklaratën ose do dënohet ky klubi sportiv. Dhe masa të merren deri në maksimum nëse ndodhin ti llojëra. Nëse në puk, unë nuk jam i qartë çka ka ndodhur, po ama nëse me gjithmonë dhuna ka qenë asaj shkalle, jo të përjashtohet. Po të mos luaj kur futboll bile, se ata futbollistë. Por ama, jo tash të hedhim shashkat ne, edhe të edhe deli ne ajo që mbas 10 vjetësh thotë si sa unë ne, të lutem shumë. Puka është të gjë dhe kjo ka sjellë.